Antë Braho, pasi një ditë më parë, kujtojmë që një 24 vjeçar ka plagosur në kokë me mjetet forta babajnë e ti 52 vjeçar. Por çfar deklarojnë banorët dhe të afërmit? Si ka ndodhur kjo ngjarje? Cilat kanë qenë shkaqet më njëherë me kolegun Armand Braho? Përshëndetje Armandi. Ju përshëndes. Atëherë mbrëmjen e djeshme në policinë e Korçës është vendosur për në kushtet e arrestit flagrant 24 vjeçari Adriel Kabashi, i cili ka plagosur në ambientet e biznesit të tyre babain e tij 52 vjeçar Adriatik Kabashi. Në fakt bëhet fjalë për një ngjarje e cila në fillim u paraqit si një ngjarje aksidentale ku me deklarimin që dhan i plagosurin atko dhe bashkëshortja e tij përpara bluve por nga ana tjetër edhe përpara mjekëve u tha se kishin të bënin me një rast aksidental të dëmtimit në punë, duke i rënë materialet e rënda të punës, por disa orë më vonë u bë dhe këshyrja e kamerave të sigurisë brenda ambientit, ku është parë që në fakt nuk kishim të bënim me një rast aksidental, por kishim të bërë me një rast të dhunës në familje dhe konfrontimit fizik ndërmjet atit të birit. Po cilat ka qenë shkaqet e arsyet? Ke mundur të më thosh? Se 52 vjeçari Adriatik Kabashi në këtë moment është pranë të paktën sipas burimeve brenda policisë, por edhe nga të afërmit na konfirmohet që debatet për sa i përket çështjes së biznesit, të ardhurave në biznes, por nga ana tjetër edhe parave të cilat duhet të ishin në arkën e biznesit, janë bërë shkak që jati dhe i biri të zien. Të faktëm, si pas informacioneve që ne disponojmë, ka qenë i biri që ka kërkuar llogaritë jatit përsa i përket parave, nga ana tjetër nuk këto të fundit, ai ka kërkuar parat pra këto të fundit në ark. Nuk janë ofruar dhe kështu ka filluar një konfrontim së pari verbal dhe pastaj kanë precipituar në konfrontim fizik ku i biri e ka goditur disa herë me sende të forta të jatin në kokë duke shkaktuar plagë të rënda. Së pari 52 vjeçari është transportuar në spitalin rajonal të Korçës ku ka marrë dhe ndihmën e parë. Aty ka qenë në gjendje më të stabilizuar, por me kalimin e orëve gjendja e tij është rënduar dhe është bërë kryerja e transferimit të tij në spitalin e traumës në qytetin e Tiranës, ku është në gjendje jo të mirë shëndetësore momentalisht. Gjithsesi aty po kurohet. Në fakt sipas bashkëshatarëve të afërmve të ti në fshatin Vranisht të Devollit, bëhet me dije që kemi të bëjmë me një familje e cila nuk njihej për problematika në zonë, një familje e cila njihej se si model, ka shumë biznese në menaxhim, por nuk dihet pse kanë arritur palët. Pra, ka qenë ai motiv pjesa e biznesit, problemet brenda biznesit që kanë arritur të krijojnë këtë konflikt ndërmjet palëve. Gjithsesi, unë duhet të theksoj që vetë familja Kabashi jetonte ndërmjet Korçës dhe Vranishtit, një fshat afër në hyrje të Devollit. Kjo për shkak edhe të bizneseve të ndryshme që këta të fundit kishin në Korçë dhe kishin jetë ndërmjet dy vendeve të caktuara. Kam pasur konflikte të mbarshme me çfarë thotë afërmit, apo ky është rasti i parë që është shënuar. Gjithsesi ngjarja është regjistruar në familje. Të paktën sipas informacioneve që ne kemi, ky është rasti i parë, nuk njiheshin për persona as që konfliktoheshin as me të afërmit, as me fqinjët. Edhe djali nuk është se njihej për një djalë problematik në zonë, por gjithsesi në gjak nxehtësi dhe sipër të paktën është shkaktuar dhe elementi i dhunës në familje. Në fakt, sipas burimeve të tjera në konfirmohet që nëse do të ketë një përkeqësim të situatës së të jatit i cili gjendet në spitalin e traumës, vepra penale mund të rikualifikohet nga dhunë në familje në plagosje të rëndë. Me dashje, gjithsesi duhet të theksoj që bëhet fjalë për një moment që është mbajtur i fshet, familjarët nuk doni të denanconin rastin në fillim fare tek uniformat blu, por ka qenë vetë 24 vjeçari i cili pasi ka shkuar tek gjyshja në fshatin Vranisht duke qarë dhe i penduar edhe i ka treguar situatën, është takuar me një të afërmin e tij po në këtë fshat, i cili e ka orientuar dhe i ka rekomanduar të dorëzohet në polici duke treguar të vërtetën. Unë e thash që jemi në situatën e arrestimit në flagrancë, por nga ana tjetër 24 vjeçari është paraqitur vetë përpara komisariatit të policisë në qytetin e Korçës.
Mirë, faleminderit Armand Bravo, do t'jemi sërish në të tjera lidhje të drejtë për drejta nga qarku i Korçës. Faleminderit për këto informacione që na përcolle. Dalim tani në të tjera zhvillime.